Këto janë pamjet e Luginës e Shalës këtë fillim gushti. Edhe pse në kushte pandemie, kjo zone konsideruar si Tajlanda e Shqipërisë është pushtuar nga vizitor vendase të huaj. Për të shijuar këto bukuri të rradha mes Alpeve, duhet të udhëtosh për rreth 2 orë me varg përmes liçenit të Komanit. Vizitorët në këtë vend janë kryesisht ditor, të cilët të apasionuar pas natyrës shijojnë ecjet në mal si dhe ujin e kristal të lumit. Pse natyra është shumë e bukur, na pëlqen ambienti këtu, uji është i freskët, vim për ta shiju, domethënë, me note me gjitha të mirat e këtij vendi. Vin shpesh? Është hera dytë që vi dhe shpresoj të vi shpesh herë sepse më pëlqen natyra. Natyra është shumë perfekte, domethënë këtu bashkohen gjitha bashkë. Kushtet janë të mira, domethënë edhe natyra i ka ofruar shumë të mira, po dhe vetë njerëzit i kanë ofruar kushtet shumë të mira dhe çmimet jo fort ndërzi, po hajt më kush del për shef, edhe nuk e menon shumë. Çka ka të veçantë këtu? Natyra vet, lumi, uji, mali, pjesa liçenit. Kam marrë për i klip një çifti, por në vërtet është shumë e bukur. A natyra të ofron shumë gjëra. Ka një natyrë të jetë bukuri, natyra, uji i pastër dhe i freskët. Për vizitorë është shumë vend i mahnitshëm. Ja vlen që ta eksplorojnë njerëzit. Pastë bija, taksia ujë, natyra, zhvillimi, gjithë. Kanë ora 2-3 herë, bukur. Çka ka të veçantë? Qa të duhë, gjithë e gotë, gjithë e gotë një. Natyra pasër, me i pasër ujti, kristal. Sezoni turistik në Luginën e Shalës nisë në fund të muajt prill e zgjat deri në muajt nëntorë.